Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ahlihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, më shpëlautit. Falënderimet me të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe beqatia e Allahut qofshin mbi ju. Do ju ftoj të ndiqnim së bashku ajetet e përzgjedhura nga Kurani familjar për emisionin e ditës së sotme, ku do të ndjekim nga ajeti 27 deri në ajetin 30 të surës Ra'd. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, më shpëlautit. Jo besimtarët thonë: pse nuk i dërgohet atij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam një mrekulli nga Zoti i tij? Thuaj, me të vërtet, Allahu shpije në humbje ata që ai do, ndërsa udhëzon në rrugë të drejtë ata që kthehen tek ai. Ata që besojnë dhe zemrat e të cilëve, kur përmendet Allahu, që të sohen. Vërtet, që të sohen zemrat me përmendjen e Allahut. Për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ka çdo mirësi dhe vendbanim të mrekullueshëm. E kështu, ne të dërguam ty tek një popull, para të cilit ka kaluar shumë popull, që tu lexosh atyre shpallje që të kemi dhënë, sepse ata nuk e besojnë të gjithë mëshirshmin. Thuaj, ai është Zoti im, s'ka zot tjetër të denjë për adhurim përveç tij. Tek ai mbështeten dhe tek ai kthehem. Të dashur vëllezër dhe motra, me të vërtet Allahu xhaleshanhu qetëson zemrat e besimtarëve të cilët kthehen me pendim, me sinqeritet në adhurimin e tyre tek Allahu xhaleshanhu dhe nuk ndahen nga kjo rrugë. Ka njerëz që hynë në jetën tonë dhe lën pas një dritë të ngrohtë, një ndjenjë qetësie që se shpjegon dot me fjalë. Ata janë si rrezet e para të mëngjesit, që depërtojnë në errësirë dhe zgjojnë shpresën në zemrën e lodhur. Një buzëqeshje e tyre, një fjalë mirë, një prekje e lehtë dhe mshurisë mjafton për të bërë që një shpirt i tronditur të ndjejë sërish kuptimin e jetës. Ka një fuqi të padukshme në gëzimin që i japim tjetrit, një magji që shëron plagët e heshtura të shpirtit njerëzor. Në një botë ku suhit e ditëve shpesh fshin qetësinë, aftësia për të sjellë gëzim dikujt është si një dhuratë e rrallë. Nuk kërkon pasuri e as fuqi, por një zemër të butë dhe një shpirt që di të ndjej. Të gëzosh dikë është të shohësh botën përmes syve të tij. Është të ndash një pjesë të dritës tënde për t'i ndërçuar jetën atij personi. Në atë çast, kur njeriu kalon nga thjesht një ekzistencë fizike, kalon tashmë në një burim fryme e dashurie për të tjerët. Gëzimi i dhuruar me sinqeritet nuk humbet kurrë, sepse ai mbetet i skalitur në kujdesin e njeriut si një aromë që nuk shuhet me kalimin e kohës. Ndoshta një fjalë e vogël mund të ndryshojë ditën e dikujt. Një gest i vogël mund të shuajë një breng të madhe dhe pa e kuptuar, njeriu që gëzon të tjerët në fakt tashmë ka gëzuar Allahun e madhëruar. Por jo vetëm, ka gëzuar dhe vetveten, duke parë që shoqëria rreth tij është e gëzuar nga ai. Të gëzosh një besimtar, një njeri, një qenie, një krijesë, është si të mbjellësh një farë drite në kopshtin e shpirtit njerëzor. Kjo farë
Me kalimin e kohës rritet në formën e mirësisë, e dëmshurisë dhe aroma e saj përhapet në të gjithë shoqërinë. Në një botë që shpesh është e mbushur me zhurmë, me dhimbje dhe lodhje të pamas, gëzimi që i dhurohet një zemre tjetër është një akt i shenjtë. Një kujtesë se ende ka dritë, ende ka shpresë dhe se njeriu nuk jeton vetëm për veten e tij, por jeton për të ndriçuar edhe të tjerat. Në zemrën e çdo njeriu, siç e tham, gjendet një dritë e ndjeshme, e cila ndizet kur dikush e gëzon, e ngroh me fjalë të buta ose e ndihmon në nevojë. Në Islam, gëzimi që i jepet një besimtari nuk është thjesht një ndjenjë njerëzore, por një vepër e madhe që peshon rënd në peshoren e veprave të mira. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: vepra më e dashur tek Allahu është gëzimi që i sjell një besimtari. T'ia largosh ndonjë breng, t'ia shhyesh borxhet ose t'i ngo pashurinë. Ky hadith tregon se çdo gjest që ngjall lumturinë në zemrën e një vëllai apo motre në fe, është një urë drejt kënaqësisë hyjnore. Ai që e gëzon tjetrin, të nderuar dëgjues dhe shikues, në fakt ai tashmë ka fituar kënaqësinë dhe gëzimin Allahu xhaleshanhu, sepse Allahu e do robën e tij kur sheh mëshirë, dashuri dhe dëmshuri mes tyre. Allahu thotë dhe e përshkruan dashurinë dhe mëshirën mes besimtarëve si një shenjë e madhështisë së tij, teksa thotë Bismillahirrahmanirrahim. Vërtet, besimtarët janë vëllezër, andaj pajtoni vëllezërit tuaj dhe kini frikë Allahun që të mëshiroheni. Ajeti i 10 i surës Huxhurat. Ky ajet na mëson se lidhja shpirtërore midis besimtarëve nuk është thjesht shoqëri, por një vëllazëri e ndërtuar mbi rrënjën e dashurisë dhe mbi bazën e dëmshurisë dhe mëshirës. Dhe kush e gëzon vëllain e vet në fe, forcon këtë vëllazëri, ndërsa e kundërta e saj, dhimbja që shkakton e dobëson besimin e besimtarit. Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, ka thënë: kush ja gëzon zemrën një besimtari, Allahu e gëzon atë ditën e Kiametit dhe nuk ka asnjë shpërblim më të madh se sa ky. Fjalët e Imam Sadikut shpalosin një realitet të thellë shpirtëror se në botën e pasme, në botën tjetër, ku çdo vepër del në dritë, ku çdo vepër do të peshohet në peshoren e drejtësisë, ajo gëzimi që i kemi dhuruar dikujt kthehet në dritë dhe në paqe për vetë shpirtin ton në botën tjetër. Por cili është dimensioni moral dhe shpirtëror i temës për ditën e sotme? Në fenë e pastër islame, gëzimi nuk është thjesht ndjenja e qeshjes apo e kënaqësisë së momentit. Është akt i ringjalljes së zemrës, të nderuar dëgjues dhe shikues, sepse një buzëqeshje e sinqertë, një fjalë e butë, një ndihmë e fshehtë, të gjitha këto kur mblidhen së bashku, janë mënyra të gëzimit që nderohen në sytë Allahu xhaleshanhu. Profeti i mëshirës ka thënë: mos e nënvlerëso asnjë të mirë, edhe nëse është të takosh vëllain tënd me fytyrë të qeshur. Kjo tregon se një fytyrë e qeshur mund të jetë shkak për ndryshimin e ditës së dikujt, për gëzimin e dikujt. Mund të jetë shkas që një person nga ajo ana e dobët e tij moralisht, nga buzëqeshja jote, nga mënyra se si ti e drejtuar atit me një buzëqeshje të çiltër, ai mund të lërë mërzinë dhe të kthehet i lumtur. Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, ka thënë: më e mira e veprave është t'ia gëzosh zemrën një besimtari, sepse kjo është rruga që të çon drejt xhenetit. Gëzimi që lind nga dashuria dhe qëllimi i pastër është më shumë se një emocion, është një lidhje shpirtërore që bashkon njerëzit në rrugën e mirësisë. Kur dikush përpiqet ta ngrej moralin e tjetrit, ai në fakt po ringjall një pjesë të njerëzimit që mund të ishte shuar nga dhimbja dhe rrësira. Zemrat që ndriçon njëra tjetrën krijojnë një shoqëri ku dëmshuria bëhet gjuha e përbashkët dhe ku lumturia nuk është privilegj, por është trashëgimi shpirtëror. Në thelbin e këtij dimensioni moral,
qëndron parimi se çdo veprim që lind nga sinqeriteti, kthehet në dritë për shpirtin. Njeriu që e gëzon tjetrin pa pritur shpërblim, është si një pemë që jep fryte pa kërkuar ujë. Ai ndjen paqen e brendshme që buron nga mirësia që ka dhënë, dhe kjo paqe e bën jetën e tij më të lehtë, më të plotë dhe më kuptim plot. Shpirti që mëson të gëzojë të tjerët, gradualisht pastrohet nga egoizmi dhe fiton urtësinë dhe dashurinë. Në këtë proces, gëzimi bëhet mësues i zemrës dhe ai na mëson të falim, të dhurojmë kënaqësi, të dhurojmë dashuri dhe dëmshuri dhe të duam të tjerët dhe të jemi dritë për ata që kanë nevojë. Sepse çdo herë që ne gëzojmë dikë, në fakt po japim shpirtit ton mundësinë të përjetoj dashurinë e pastër që vjen nga Allahu xhelalu xhallahu. Dhe po ndërtojmë në këtë mënyrë një tokë ku në të pasqyrohet mëshira e Allahut, një mëshirë hynore. Në këtë mënyrë, gëzimi bëhet një formë e adhurimit të heshtur, një ibadet që nuk kërkon fjalë, por kërkon ndjenjë. Dhe kjo ndjenjë, kur është e sinqertë, ka fuqinë të shërojë plagë që as koha, as mjekimi nuk arrin dot ta bëjnë. Ai që ja gëzon zemrën e besimtarit, në të vërtetë po ja afron të dy më pranë Zotit, veten dhe vëllain e tij musliman, sepse në dritën e gëzimit që ndajnë së bashku, reflektohet dashuria e përbashkët për krijuesin e gjithësisë. Sot edhe shkenca të nderuar dëgjues dhe shikues, ajo shkencë moderne, e konfirmon atë që feja e ka mësuar dhe na ka treguar me mijëra vite më parë. Psikologët kanë zbuluar se kur një person bën një akt mirësie, truri i tij lëshon endorfina dhe oksitocin, të cilat janë hormone që shkaktojnë ndjenjen e lumturisë, qetësisë dhe dashurisë tek qenia njerëzore. Studimet në Harvard University tregojnë se njerëzit që gëzojnë të tjerët dhe kanë akt mirësie ndaj të tjerëve, kanë nivele më të ulta të stresit dhe në të njëjtën kohë kanë një sistem imunitar shumë të fortë në trupin e tyre. Pra, kur e gëzon një vëlla ose një motër në fe, ose kur gëzon një besimtar ose një njeri, në fakt kjo gjë shëron një vetëm shpirtin e tij, por edhe trupin e personit. Lumturia shpërndahet si valë që kthehet prapë te burimi. Allahu që e ka krijuar njeriu në këtë mënyrë, ka vendosur që mirësia të jetë gjithmonë në dobi të asaj që bën. Allahu i lartësuar e lidh gëzimin e besimtarëve me shpërblimin e tij. Dhe këtu do të flasim pak për dimensionin hynor të kësaj teme. Allahu thot: Bismillahirrahmanirrahim. Për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ka çdo mirësi dhe vend banim të mrekullueshëm. Ajeti 29 i surës Ra'd. Në këtë ajet të nderuar dëgjues dhe shikues, gëzimi paraqitet si dhuratë e Zotit për ata që përhapin mirësi. Dhe në fakt, kush gëzon të tjerët në këtë botë, përgatitet për gëzimin e tij të përhershëm në botën tjetër. Imam Zainul Abidin, paqja qoftë mbi të, ka thënë: kur një besimtar ja gëzon zemrën një tjetrit, kjo është më e dashur për Allahun se sa 1000 rekat namaz vullnetar. Kjo fjalë madhështore tregon se gëzimi nuk është vetëm një ndjenjë, por është një formë adhurimi ndaj Allahut. Allahu nuk sheh vetëm lutjet tona, por edhe mënyrën se si ne trajtojmë të tjerët, se si ne sillemi në shoqëri dhe se si ne arrim të menaxhojmë ndjenjat e bukura për të shpërndarë të tjerët. Pra, të nderuar dëgjues dhe shikues, ai që e gëzon zemrën e një besimtari bëhet si një dritë që shndrit në errësirën e kësaj bote. Ai pasqyron mëshirën hynore në tokë dhe në çdo kohë, në çdo vend dhe në çdo fjalë, qoftë edhe një fjalë Allahu të bekoft, Allahu ta shpërbleft dhe një buzëqeshje e ciltër për njerëzit rreth nesh, kjo vepër e vogël mund të bëhet një urë për kënaqësinë e Zotit ndaj nesh. Allahu i lartësuar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ata që besojnë dhe zemrat e të cilëve kur përmendet Allahu qetësohen, vërtet zemrat qetësohen me përmendjen e Allahut.
ajeti 28 i surës Ra'd. Kur ja qetëson zemrën tjetrit, në fakt ti tashmë ke qetësuar zemrën tënde, shpirtin tënd, ndërgjegjet tënde dhe e përkujton Allahun në çdo vepër që ti bën, qoftë edhe me këtë kaq të vogël. Dhe Zoti i gjithësisë është burimi i çdo gëzimi që e mbush zemrën tonë me paqe, dritë dhe lumturi inshallah të përhershme. Në këto momente të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes në përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju.